Kids Zumba Night, que estou a instituir a Lotaria Artística, organizou o Arcade Fundial na 6ª Chandrota Chutete de Durso. Em atividade realizou na Zumba Club, e diretor na instrutora Júlia Meche, para baixo família Tari, está a passar número para esquecimento moderno. Para a de hoje, 6 prepara a Palácio de Culturas, que te fundiava por uma ruda musicora moderna, na encarcimento na família que ter hoje em Vamândia, e o vetam te chutetar a Dursac, por da turista de Tuhuay. Que isto era a par para a cidade de Durset, que realizou esta atividade útil, que te aproveitou na crescimento de Zumba e a família. De realizimin të një koncerti të tillë, ishi gocat e mia që kisha te kërcimi, që kishin shumë dëshirë të kërceni dhe që pjesa tjetër e njerëzve të bashkohej dhe të gjithë të dinin se ç'është Zumba dhe të kalonin një mbasdite të lumtur duke u kënaqur. Për fëmijët e të rinj, kjo vëmendje është cilësuar si një ndër vëmendjet më të organizuara dhe vlerësuara gjatë këtij sezoni veror në qytetin bregdetar. Instruktoria Julia Meshej është shprehur se po shoh mundësinë e realizimit të koncerteve të tjera të këtij lloji. Në fakt nuk kisha bërë në plan pasi një muaj përpara bën një koncert tjetër për fëmijë, por duke parë përfshirjen e njerëzve dhe se sa nevojë kishin për aktivitete të tilla, mund të rishihemi së